Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Onan Handicap Gjumë, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju, deri në orën 9 jemi së bashku, do të kemi mundësi pra që patjetër të spartë njëmi me titullesorët e gazetave për sot, komunikojmë se takon temës së ditës së jo vetëm edhe lëvizje qarkullimi i automjeteve. Nisim me njërë me pasionin Shtypit, pa humbur kohë, jemi ditë e prande, data shënon 26 prill për vitin 2024 dhe do të kemi mundësi që së pari të ndalemi dhe të fokusohemi nga gazetën Panorama. Investigimi i Rai 3, Rama sfidon gazetarin, vi në studio për të përballur. Emigrantët, kryeministri Rama ju përgjigj dje, drejtori të emisionit të Report në televizionin italian Rai 3, lidhur me investigimin e bërë për Shqipërinë për kampet e refugjatëve sipas marrëveshjes me Italinë. Rama akuzoi gazetarët italian se gabuan investigim, duke censuruar përgjigjet e sekretarit të kryeministrisë Angela Gaci, përgjigjet të cilat Report paralajmëroi se do të publikohen në vijim të dokumentarit të dielën. Por, Rama e sfidon moderatorin e emisionit me gatishmërinë për të marrë pjesë në episodin e radhës me kushtin e vetëm që ndërhyrja e tij të bëhet live dhe të shprehet se pret telefonatën e gazetarit. Në faqen 2 mund të lexoni më tepër për themin nga kjo përplasje mes kryeministit Rama dhe Rai 3. Asnjë kallëzim i rrem, vëllai i kryeministrit Paditi Bardhi në SPAK nuk pranon kërkesën dokumenti. Xhibraka, kreu i grupit Partisë Demokratike, s'ka më zvarritja po fshehje për të hetuar rolin e Olsi Ramës, në foto janë Olsi Rama dhe Gazmend Bardhi. Ecim më tej, fokusohemi në të tjera zhvillime. Tenderat e protezave ortopedike tek trauma, veting, kirurgët, pronar dhe aksioner firmash private që marin para publike. Lidhjet familjare dhe tenderat në konflikt interesi, zëvendës drejtori traumës i dhe fonde publike, ortakut dhe kompanis ku është aksioner në këfodë është spitali traumës apo ishtë spitali ushtarak. Intervista, aborti për adoleshentet Balili do shtohen 7 zanite pa dëshiruara. Sigurimi vullnetar, pensioni, sa vite nevojiten për plotësimin e kritereve të përfitimit. Mbetemi nga gazetën Panorama, shtektimi i fundit nga Sejdo Harka, emigracioni si plagë brënda novelës së Kënaqit. Nga profesor doktor Qemal Lame, vjen rubrika histori dosier, sa ikën nga vitin 1945 dhe në vitin 1990. Aratisja ishë krye hetuesi, si u tentua që të mbaj sekret në gjarje e Vermoshit, kaluan kufirin 14.700 vete, pra 14.700 persona. Më të e përse kajsh, kush dëshiranë, mund të lexojnë faqet 16-17. Shohim opinionet e ditës nga Albert Rakipi, keni mundësi të lexoni, Shqipëria në NATO nga armiqësia tek bashkëpunimi strategjik. Ben Andoni shkruan, reforma në drejtësi dhe buzqeshja e cinikve nga ndryqim kula, fushia dhe utopia e një bote me besë, fytyr apo mask. Mirë, të ishin gjitha zhvillimet nga gazetën Panorama në numrin e kësaj të premteje. Zhvendosim me gazetën Tema me njerë që është e radhës. Vullnetësorët gazetës Tema janë Agron Gjekmarkaj e Gazmend Bardhi. Si doli blof Gaz Bardhi me padin ndaj Olsi Ramës, reagon kryeministri, s'duhet të jetë burrë dhe s'duhet të jetë burrë se s'ka mundësi, është thjesht qingje. Pra si doli blof Gaz Bardhi me padin ndaj Olsi Ramës, lezoni faqet 4 dhe 5 më tepër. Dokumentari i Rai 3, Rama gazetarit italian, telefonatën time e krahasuat me ndërhyrjet e Kremlinit, s'keni guxim të përballeni me të vërtetën. Pra, le të themi, vjen kjo përplasje kryeministrit Edi Rama me Rai 3 pas atij dokumentari për Shqipërinë. Akuza që po trembi lirmetën, shkëlzeni te Dritan Prifti, gazetari, ju tregoi videon me të cilën Ilirmeta po shantazhon Sali Berishën prej vitesh. E futën në birutë pa kapot dhe batanie, dënimi në gjyqin special më 1925-ën i Koqo dhe Akile Tasi, fati i dhimbshëm i dy vëllezërve. Është rubrika dosier dhe i gjeni në faqet 10-11, pra është
e njëta hapsirë. Pasuria marrë mendose e Monika Kryemadhit, lexoni më tepër në faqen 3. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli dyshon tek debati i Gazbardhit me Ramën. I vetmi që e ka shitur metën është Berisha, kur ta kuptoi do të jetë vonë. Opinionet e ditës, me robazë shkruan defaktorizimi shqiptarve në Maqedoni për të faktorizuar Albini. Është një opinion që ka të bëjë me zgjedhjet prezidenciale në Maqedoni. Nga Andi Bushati mund lexoni, Rama kujton se po flet me ish Sandrin e Saliut. Dhe Dritanila shkruan qari i Edi Ramës. Mirë, edhe për gazetën Tema, këtu ishin gjitha zhvillimet në numrin e kësaj të premteje dhe për datën 26 prill patjetër, zhvendosemi një tjetër të përditshme e radhës është gazeta Dita. Zhvillimi kryesor në gazetën Dita vjen nga Artan Duka, nge për shpithjen, e kemi dhe në ekran, duke pozicionuar gazetën e shohim edhe më konkretisht, pra edhe njën nga Artan Duka mund të lexoni nge për shpithjen. A duhet të merret kaq gjatë kryeministri me një reportazh të rajt, apo me ata që kanë mbushur xhepat e hedhin gur në lum nga halli i madh që u ka pjell me drejtsinë. Telenovelat e Karshillëkut dhe ajo që qytetari pret nga qeveria, shpifja e trillimi, nuk janë mendi hapur u në përkëmbin kur merresh gjatë me to. Përtej një caku nuk e meritojnë luksin e kohës për të marrë me to shteti ligjor ka të tjerë për atë punë. Në faqe 9 pra nge për shpifjen, a duhet merret ka gjatë kryeministri me një reportazh të rajt, shkruan, pyet dhe analizon Artan Duka. Tabelat e plota krahasuese, sa merr një pensionist në Shqipëri, sa në vendet e rajonit dhe çfarë do të ndodhë në tetor. Për çfarë do të përdoren 4.1 miliard lek që janë darë për pensionistët nga buxheti shtetit dhe a është parashikuar në buxhet bonusi fund vitit nga 570.000 pensionistë në vitin 2013, jashtë ka shkuar numri pensionistëve për këtë vit. Në faqen 11 mund të lexoni interesante dhe me disa shifra. Por çfarë do të ndodhë në tetor? Ne kemi përcjell madje çfarë dy ditësh. Në tetor do të ndodhë indeksimi i pensioneve dhe bonus do të ketë. Por pra indeksimi në tetor do të ndodhë jo më përpara. Skanoni barkodin, video dhe audio njihet si mbreti i turizmit aventurës, një vizitor i pazakont në kanionet e Osumit. Ecim më tej në pjesën e sipërme, historia e patreguar. Si e blen me flori, arratisin nga Shqipëria familjet e mëdha të Bejlerëve. Pjesa e tretë, rrëfimi nga arkiva gjermane. Si dhe kush pagoi gjermanët për largimin, revolta e funksionarëve nazist për gruan ambasadorit dhe dy gratë të tjera u lanë vetëm në Shkodër. Vjojmë në gazetën Dita. Njoftimi i SPAK, dalin faksimilet, si gënjeu gazmenti për kallëzimin në SPAK ndaj Olsi Ramës. Përplasje deklaratave, Rama e quan qingije, gazmenti i kthehet me fustanet e grave. Rubrika në brendësi, me disa zhvillime, nga Bedri Islami për shumë mund të lexoni, kur drejtësia laston Salint e Saljanjët. Nga Dritan Goxhaj, a do të shpëtojnë miliardat Ukrajinën? Rubrika shëndetit, ushimet më të mira nga 20 deri në 60 vjeç. Ishte gjithçka dhe për gazetën Dita, ecim të i pahumbur kosh, vendosemi me gazetën Shqiptare që është e radhës, edhe të shohim zhvillimin kryesor që e kemi në ekran. Absurdi i koncensionit të sterilizimit, nuk paguan as drita, as uj dhe as qira. Pra edhe njërë, absurdi koncensionit të sterilizimit s'paguan as drita, suj dhe asqira. Veting në News 24 zbulon fijet e PPP-s, pra partneritetit publik-privat, dhe lidhjet me firmat offshore. KLSH-ja, pra kontrolli i shtetit, liston shkelet e kontratës me Sani Service, spitali traumës, kampion për tenderat me flamur të kuq, flasin ekspertët, fondet nuk shkojnë për qytetarët. Opinionet e ditës, Ben Andoni, reforma në drejtësi dhe buzëqeshje e cinikve, një opinion që e pam dhe nga zëdën Panorama, pasurohet dhe nga zëdën Shqiptare. Nga Gjergjire Bara mund të lexoni,
A është bërë SPAK kaq terror sa të bllokoj aktivitetin e zakonshëm të qeverisë? Pra, edhe njëherë, është bërë SPAK u kaq terror sa të bllokoj aktivitetin e zakonshëm të qeverisë? Shohim të tjera zhvillime. Betej vendimtare Berisha, ose qeveri teknike, ose Rama nuk do të ketë vend mbi tokë. Të firmosim fitoren e merituar. Kreu i opozitës, kjo betej është prova e moralit opozitar e guximit opozitar. Investigimi gazetari i Rai 3, vetëm Rama dhe ministri i Putinit janë ankuar për punën tonë. Rama sulmon Bardhin, ti nuk je burrë, përgjigja, bëhu gati për interpelancën. Kryeministri e fyen, qingije që kërcen preher më preher. Shumë tjera zhvillime nga aktualiteti kryesisht për gazetën shqiptare. Skema e mashtrimit i shkaktuan shtetit 1 milion € dëm me fatura fiktive. Prokuroria e Tiranës kërkon arrest në burg për 2 persona. Problemi perëndimit është pëlqimi i Putinit. Dosier nga Fatos Veliu, Vito Capo, në vitin 40, kam shkuar në zyrën e Mussolinit me broshura komuniste në krah. Dokumentet ishtë përndjekurit lista e re me emrat e përfituesve. Dhe me rubrikën dosier, e po ashtu për, më temi, rubrikën tjetër të përdiqme në këtë periud, sa i përket ishtë përndjekurve, përfunduam edhe gazetën shqiptare. E radhës është gazeta Telegraf, më zhvendosemi në këtë përdiqme pa tjetër. Njerëzit e politikës të fryrë nga madhështia e rreme e pushtetit. Pra, njerëzit e politikës të fryrë nga madhështia e rreme e pushtetit. Një analizë nga kinoregjizori Mark Topolaj, drejtësia është e mohuar dhe mendimi intelektual është thërmuar. Kombi nuk mund të mbahet gjallë pa shkrimtar dhe artist. Këtë e ka dëshmuar historia. Ju njerëzit e karrierës së pamerituar me shumë modesti, po ua them se jeni më të paaftit të shoqërisë shqiptare, sepse dhimbja popullore vjen çdo ditë më intensive me largimin e fëmijëve tan. Intelektualët krijues duhet të ngriheni përballje frontale kundër përçmimit për të krijuar përmendoren e mendimit kombëtar si një veprim sublim për madhështinë e kombit larg shtetit oligarkik. Presidenti Bajram Begaj, takim me ministren e shtetit Spiro Palli, bashkëpunim presidencë parlament për avancimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Pra Begaj ka takuar Spiro Pallin. Expo Albania, konkursi për projekti dhe të qëndrës më moderne, Rama Shqipëria ka nevoj që tesë për para. Luks në bashki, kërë bashkaku i Gjirokastrës Golemi, avullon 78 milion lek për arredimin e zyrës, mikrofona dhe kamera. Bie propaganda me amnistin penale, deputetet karton të kush për SPAK, lirojnë nga burgu, mbi 80 personat e tuar nga drejtësia e re si ish zyrtar, drejtor, prokuror, trafikant e terrorist, jasinis me amnistis, u kthyen në kokë turku, për të shpëtuar kurbanët e rangut të ulët të kupolës që vodhi miliona nga taksa paguesit. Betemi nga gazetën Telegraf, shohim tëra zhvillime për parë se të kalojmë me suplementin penë shqiptare. Sociale, raporti, mafia e qumshtit mbyt qytetarët me qumësht pluhur. Sot i raq filo i Korçës harxhon 400 milion lek për të blerë gurë. Gëzim Ajazi, banda e Hamit Matianit dhe baba me leq Staravecka. Rubrika Mjeku në familje, dieta për një zemër të shëndetshme dhe 5 mënyrat që parandalojnë hernjen diskale nga shkaqet tek simptomat e para, si të përgatisni pomadën që pastron plagët nga mbeturinat e gjakut dhe kallët e këmbëve. Kuvendi i përgjithshëm i SHAK Tomori, pra Shoqatës Ardhetare Kombëtare Tomori. Bashkimi bën fuqinë. Amaneti që na ka lënë Skënderbeu ynë i madh. Ky do të jetë edhe misioni shoqatës ardhetare kombëtare Tomori në 5 vitet e ardhshme. Ja organet drejtuese, kryetari shoqatës Tomori, Ëngjël Musaj, sekretari i përgjithshëm Rustem Zyko, kryetari i këshillit drejtues Nuri Çuni, drejtori ansamblit artistik Demir Zyko, Klodian Qafoku,
kryeredaktor i gazetës Diellit Honorit Kastrio Caka dhe koordinatori kombëtar Fation Kaloçi. Opinione nga Agim Çiraku, kryetari i shoqatës Labëria, mund të lexoni Labëria për krah çamërisë në momentet historike të Shqipërisë. Ilmiq Azimi shkruan profesor Arshin Çela, njëmri spikatur në studimet ushtarake. Kemi suplementin Pena Shqiptare në këto momente, nga Mustafa Bakia si mund të lexoni, skraparit të dashur Vangjush Saro, gruaja në banak zbulon enigmën, Ricard Ljarja u largua 4 vjet më parë një nga gjenit e ekranit shqiptar. Ecim më tej, duke mbetur pranë suplementin Pena Shqiptare, Enton Bido, romani Gurët e Vetmis i spikatur për vojtjen dhe shpresën, Flutura Açka, Te Deti Te Mbreti, Alma Ahmeti, a e dini pse Vaso Papaj në djall vafsh. Nuri Plaku, amaneti i poetit Xhevat Beqaraj, ndoc gjetja pleqërishte Anjeza Toma, pse është kaq e vështirë të mbash një marrëdhënie në ditët e sotme, Haxhi Dikolli, Fola me fotografin, Irma Kurti, të tjerë njerëz, të tjera histori. Nga Hasan Gremi mund lexoni, Borë në pranver, nga Spase Thanasi, Rozafa, El Piola Luka, Toka mes kohës dhe hapsirës, Shpendi Topolaj, Jeta vazhdon, Panajot Boli, Vetëm lotin tënd nuk duroj, Arsinoj Zengo, Unë të dua. 12 deri në faqen 20 është suplementi Pena Shqiptare në brendësitë gazetës Telegraf, që mund të lexoni më gjerësisht. E lëm pas edhe këtë të përditshme dhe më një zhvendosemi në Panorama Sport. Shohim dhe marrim zhvillimet sportive të ditës. Jemi me zhvillimin kryesor që për ju vërtetës ishte një lajm i orës së vonë, ndryshim i papritur tek Vllaznia, madje një ndryshim që është zyrtarizuar të orës 23 në mbrëmje. Pasqyrohet si zhvillim kryesor në gazetën Panorama Sport. Fortun tek Vllaznia, shkarkohet trajneri. Çudira shqiptare, klubi Shkodran largon Çatip Osmanin 4 javë para Final Four-it, pra por para dy ndeshjeve që mund të shpallin Vllazninë dhe kampione. Tomas Bërdariç mund të rikthehet te Fik Osmani provizorisht në stol. Ecim më tej, kalojmë tek ekipi Partizanit. Partizani top para Tiranës, Lorenz Strashi, rikthehem pa u menduar. Shehi i ka të gjithë gati, ish kapiteni, ky duel mbetet i kuq, të shfrytëzojmë momentin jo të Bardebluve. Opinion nga Besnik Dizdari, historia kritike 40 vjetorit të herës së parë Shqipëri-Itali. Tirana, fagu nuk dorëzohet, gjithçka për të thyer demat. Egnatia, Zeinullaj ju tregoi 24 minutat të rënditëse. Vasil Ruci, flamurtari në elit për mes Laçit. Basti i sulmuesit me Memushin, luaj me Kurbinësit në play-off ose në play-out dhe fitojmë. Finalja kupës, Bledar dhe Voli i ktheu besimin ku ksiluan për milionat. Verde Blut Elbasani do festën në shtëpi, propozim Bylisit. Volejbol meshkuj, Tirana pran titullit, Partizani bie edhe në fark. Shohim zhvillimin nga futbolli europian. Presidenti i kampionëve, Zhang, Interi çmendur, nuk dia nga futbolli. Pra këndeshja, Milan in alarm, ja 4 mëkatet e Allegri tek Juventusi. Këtë fundjavë pra luhet Juventus. Milan, në Spanjë, Xavi qëndrova tek Barcelona për të fituar. Gjermani, Ralf Ragnik tek Bayerni, zbulohet kontrata dhe premtimi. Ishte gjithçka nga zëdhën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyra shtypit për ditën e sot me numër i kësaj të premte ja për datën 26 prill të vitit 2024.